këtë situatë të razirash në lindjen e mesme, do të diskutoj në studio me Artur Meçollarin, ish komando i forcave të armatosura. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit për ftesë. Kemi parë që lindja e mesme tashmë ka vëmendjen e mbar botës për shkak të ekzekutimit të liderit politik të Hamasit. Ka shkaktuar të razira dhe a mund të ketë përshkallëzim të situatës? Shkë duhet të kuptojmë që e para njëri Izraeli ka arritur disa sukseset të jashtëzakonshme në këto dy javët e fundit, pasi ka vrarë dy lider ushtarak të Hamasit, një lider ushtarak të Hezbollahut, si dhe ka eliminuar dhe liderin politik të Hamasit në Teheran. Pra këto janë sukseset cilat në fakt po demonstrojnë që Izraeli jo vetëm ka kapacitet ushtarake, po sot ka dhe kapacitet e agjensive të inteligjencës, të cilat në datën 7 tetor, në ditën e sulmit nga Hamasi, kuptohet u gjendën në situatë shumë të vështirë dhe ishin të dobta, nuk arritën të parashikonin ngjarjen, pra se çfarë do ndodhte. Sot Izraeli tregon që ka kapacitete. Gjithsesi, çështja e negociatave ose un pash ndërhyrjen tuaj në lidhje me debatin ose telefonatën midis presidentit Erdogan dhe presidentit Biden. Në fakt mund të jetë Izraeli ka një lloj tendence për mos zhvillimin ose ka një lloj tendence që të zhvilloj negociatat përnda kuadrit që ai dëshiron dhe kushti i panegocueshëm i çdo negociate jashtë dorëzimi i pengjeve. Pa dorëzimin e pengjeve nuk mund të ketë negociata anë pushimi. Pra, kurse nga ana tjetër, në qofse do të shikojmë, është Hamasi i cili në fakt nuk ka treguar në asnjë moment ekzistencën e pengjeve. Pra nuk demonstron ekzistencën e pengjeve. Që do të thotë që negociatat në fakt janë të bllokuara nga të dyja palët, pavarësisht elementëve të tjerë, elementi kryesor në gjykimin tim është mos deklarimi i ekzistencës pengjeve. Pra ky është detyrimi kryesor i qeverisë izraelite dhe ajo sot nuk është e qartë nëse pengjet ekzistojnë apo jo. Dyshimet janë që janë shumica e tyre nuk e ekzistojnë më. Ata nuk ishin pengje vetëm izraelit, kishte edhe 17 amerikan, kishte edhe të kombësive të tjera. Pra jemi në kushtet që në fakt historie negociatave midis dy vendeve nuk është se është një nuk duket sikur nuk ka pas negociata, por ka pas tendencë për zvaritje të situatës nga të dyja palët. Pra jo negociata reale, pra ekskosa kushti pa negocueshëm nuk ekzistonte. Gjithsesi vim tek pyetja juaj që a do mund të ketë përshkallëzim? Po mund të ketë. Po ta shikojmë me vëmendje, faktorët të cilët mund të përfshihen në përshkallëzimin nuk janë aktor shtetëror, po janë aktor jo shtetëror. Çi do thotë? Që do thotë vendet arabe, deri tani janë vende neutrale në lidhje me konfliktin. Sot Izraeli është i kërcënuar të paktën nga 4-5 organizata jo qeveritare, si që është Hamasi, Hezbollahu, Huthi, apo organizatat tjera të cilat gjinden në Siri dhe në Irak, të gjitha pa priashtim, kanë një sponsor të përbashkët, kryesor, Irani. Pra, kurse vendet arabe, aktualisht, po të mbajnë një pozicion disi të distancuar nga ky konflikt në kuptimin distancim ushtarak, apo financiar, apo ekonomik, përveç në i vëndi që mund tjetë Katari, cili vazhdon të mbështesi leadershipin politik të Hamasit financiarisht, ndoshta dhe Hamasin financiarisht, dhe pikërisht jemi një situatë që kërcenim kryesor sot për Izraelin janë 5 organizata terroriste dhe kuptohet që Shtetet e Bashkuara janë duke ndihmuar. Ekzistenca e Izraelit është kushti panegocueshëm për Shtetet e Bashkuara. Dhe Shtetet e Bashkuara po punojnë që asnjë nga vendet arabe të mos përfshihet në këtë konflikt, pra të ngelet një konflikt midis Izraelit dhe organizatave terroriste. Kuptohet që reaksioni ndjes që të ndërhyj mund të jetë sulmues, pra mund të eskaloje edhe në përdorim. Kjo do të varet nga reagimi. Një pika, sot pika më nevralgjike është Hezbollahu. Nëse Hezbollahu do të vazhdoj të sulmoj me intensitet më të lartë Izraelin, kjo, natyrisht, aje ka kryer sulmin e agresion, ose
element në agresioni të Hezbollahut dhe nga territori libanez, pra Izraeli e gëzon të drejtën e eliminimit të të gjitha kapaciteteve të Hezbollahut, qoftë edhe brenda territorit Libanit. Kuptohet deri tani e ka bërë në, jo në disproporcion me goditjet që ka bërë Hezbollahu, por goditja e fundit, goditja, vdekja e vrasja e liderit ushtarak, kuptohet, ishte një sukses,